Assalamu alaikum. Madam, you pay the full Dahat the chief. Who did that come from here? The Sahaj Allah is a Selefim, the Sahaj Allah is a Selefim of Abdan, say it upon Nanas. The Sahaj, they Sakra Ari, the Mosh, the past, the Serku, the Wamashu. Change the Afghanis, Tarabut. Inshallah nuk arrit puna që të darë puri me lunë se me këte zaman që jemi ne nuk ka kush i bajtona ta illa e inshallah sepse këto që e zhe zhjën me të hapën, me gjykim puri dhe gruja ndarë darë puri nga gruja, gruja nga puri edhe shkojmë gjykohen me shëriatin Allah rrallë janë ato që ku ndajnë ato që i pranën gjykohën me ligjën Allah të rralin ato që ta se po t'kishe qenë në të nivell dhe më qëpërejnë që po në e kena buka po e kishin gjykohën që në tjerë që këndarën klasin për ndarët të cilat janë për motive të dobdo se mund ketë motive të cilat janë shkak për ndarët po prapë nuk realizohet të haku se vjen njën e vjen tjetër a i dobdi nuk vjen që që prapë nuk zirët për selenë. Në më të gjithë ditën i takon nënës apo i takon babës, pra nuk zilët që. Kjo nuk zilët që. Qifti ku ndahet, si që mardun me ligjin Allahut, ndahet me ligjin Allahut. Jo mardohu ke hoqë, ndahu ke prifti. Se që së më tërzi punë, duke? Mardohu ke hoqë, me haktin mardes, dhe ndahu po prap ke hoqë. Nëse ke punë me mundale, në kuptimi hoqë se duke ju për shtat në ty është dhejnë tonë se nuk ka gjukata që gjukojmë ligjën Allah dhe hoqë i cili ka djeni për të qeshe gjukojmë ligjën Allah një kasin për fmi, kujtë dhe kanë fmi qirti pëse do të nda qirti pëse nda oj të kumë Allah ne hypim, ullëtojmë dhe marim e vele pak kuj po morim abdes. Mani që të zjetin e. Kjo është imi. Me me vete papuri, nëse marim abdes, dhe në marrë ete. Eka në dhe vëtë, omi marim bahat, atë marim abdes mundin e detit. I ka thonë, pika mrejnë e sëllatë u sëram naam. Po, unë të huru ma u, e lëhinu me i të dhëmë. Dhe thonë, po. Ujti është i pasër pasërës dhe ngorsira që jeton të pajo që jeton të pa gjalesa që jeton në detë në gordin janë halat të shenë personi nuk pyti për të pyti e ishte këtu mori përgjitin e cëtëm edhe ne këtu për thejnë qiftim që të ndahat se mi e fnija pyti të kumë po qiftim që të ndahat e qërë kjo punë ndarja baje ndahu njështë me zisa mardohen pasaj kush e kush gërën më para për të ndahat. E kuptoni se sa dobet është nivelli i shëqërisë islame në vendin tonë do është mund të dhe në vendin të tjera po përflasim për tukë jemi po të ullish me besimtarët flasës kanë qefë të ketë shtetë islam i gjo që kanë dora i për të gjyku me i me islam nuk e gjyku me ja këta jo po gjyku e këte me islam se të zbret të shkini Allah subhanu të amë. O me nëmë jahtu bima e sallallahu fa ulej ka humul kafiru e që nuk gjykon me atë që Allah ka zbinë atë një popull një besimtar. O me nëmë jahtu bima e sallallahu fa ulej ka humul fasikun kush nuk gjykon me atë që ka zbinë Allah atë një popull fasik. Mardohen njerëzit me ligjin Allah të mësonët e edukohen që gjërë gjykon me shëriat. Ta uli hundën, buri ta uli hundën gruja, për para të vërtetës. Su më lajë që ku haraqën, një më këtëjtë. Më pasë ta nuk gjenë, asje sikletë, grauën e tyre. Se vinë ca për të qëku, ja, se më beqenë më të qëki, në shkëj këtë hoqë tjetë.
Ten njerëz që vështirë të gdhendet. Ten njerëz që vështirë të gdhendet. Po ka mundësi gdhendet në fatkeqësi. Këta njerëz që vështirë të gdhendet, por ka mundësi të gdhendet në fatkeqësi. Ligjë Allah subhanahu wa ta'ala është më i lartë dhe ai duhet të pasohet dhe besohet. Dhe në qovë dhe se ka ndë një arsye fetare për ndarje. Ndarje duhet bëhet si mas shëriatit, islam. Edhe sa i përket fëmis, hakimi, gjykatësi është ai që cakton se kujt i takon fëmija. Kjo është fjala e Shejkhut Islam Ibn Tejmijes. Thot, hakimi gjykon se kujt i takon fëmija. Ku është më mirë për fëmijë? Si të jetë fëmija? 2 vjeç nuk është njësoj si të jetë 7 vjeç, nuk është njësoj si të jetë i posalindur. E qa? Por nëse doni të dini që babai thot ka një hak shumë të madh. Ud'uhu li abai. Se Allah subhanahu wa taala në Kur'anin e Kerim na tregon që baba, do të thonë nëse e ka ndalur, do të thonë gjithënia në përgjithësinë e kujt është? Në përgjithësinë e kujt është gjithënia? Po babas, baba është që kujdes për gjithënin. Po nëse nëna i thotë që unë s'dua i dhon gjithë fëmijës me kaq lek. E vërtet. Pra, nuk është ç'a tregon kjo? Kështu që gjithsesi ne këtë meselë themi që gjykohet tek kalli. Gjykatësi. E shef, ku është më personë? Edhe prindi, lajë në kapër, nuk bënë kipër. E shef, ku është më mirë për fëmijën e vetë? Me shku me nanën, në ardhën të, jepë argumentet e veta fetare me qëtësi. Po këto janë shumë vështira të ndodhin. Se njerëz që arrijnë me këtë lloj dërgje, kanë qenë të dështuar. Dhe rrallë njerëz që vinë, vetëm se e ke parti që kadhi, kur gjykon me këtë shoqërinë tonë, se nuk ka atë pushtetin që ta përkrahin të tjerë. Dhe pse e kanë detyrë në të rast, që një hoqë gjykon në një xhamat. Ja unë të qohën dy veta gjykon. Dhe i dhe njëri, ti e ke batërin, kjo e ka hapë. Ti e ke gabim, kjo e ka mirë. Kjo varë durin, a i tjetë rikëzohat, a i mjetë pizza. Kjo sletë në gojë. Kështë nuk është të drejtë, e kumëtë. Edhe si ku unë me gjyku, kam gjyku me ata që duket se është ligjë Allah subhanahu wa ta'ala, me përpjekje. Kasë jo unë si person, kasë hakimi, dhe nëse ka gabuar me ishtihatin e vetë, i ka një shpëblim për përpjekjen e ti. Nëse ke një argument si rohe, dhe po mirë është kjo këtu, ja po se poni drejtë. Ne nuk jemi të përgatitur të gjykojmë me Islam në familjen tonë. As burri nuk din të sillet me gruan e as gruaja nuk din të sillet me burrin. Dhahara fesadi fil barri wal bahr. Është pra fesadi kudo, gjithande. Gruaja sillet si burr dhe burri sillet si grua. Ka ndryshu rolin. Dhe ka nëmbur të drejta. Dhe në fund fare gjykohen të nëna. Kjo e qanë davan të nënate, ajo e qanë davan të nënate. Dhe në fund fare në brejnë nga dëshiren se unë du islamin dhe du shëriatis. I mundë si që të erdi, ti se gjykohen islam. Po për ty, për njerë, si për nënate, për 100 vjetë nuk vjen shëriatis islam. Nuk e të. Turbo.